Ju përshëndes nga hapësira e intervistës këtu në ekranin e televizionit Fox News. Unë jam Albert Akip, do të jemi së bashku për 6 minutave në vijim për të ndalur në disa prej çështjeve dhe temave kryesore dhe zhvillimeve kryesore të paktën të ditëve të fundit, zhvillime të cilat lidhen konkretisht me vendin tonë. Në fakt do ta nisim këtë hapësirë duke folur se lakon një marrëveshje e cila ka qenë tepër e trumpetuar dhe konsideruar si tepër e rëndësishme mes dy vendeve, pra mes Shqipërisë dhe Italisë, bëhet pikërisht fjala për marrëveshje ndërmjet emigrantëve. Anijet italiane zbarkonin dhe sërish ngarkoheshin me emigrantët për të rikthyer sërish në Itali, kjo pas vendimeve të gjykatës së Romës që e konsideron të këto marrëveshje ndërmjet Shqipërisë dhe Italisë si të pa bazë, por duke sikur gjërat janë duke ndryshuar pasi qendrat e emigrantëve të ngritura në Shëngjin dhe në gjadër të Lezhës do të ndryshojnë funksionin e tyre. Ka qenë vetë ministri i brendshëm italian Matteo Piantedosi, i cili tha se nga qendra të pritjes së emigrantëve këto qendra mund të kthehen në qendra të riadesimit. Por çfarë do të thotë kjo? A do të vijojë me kushtet e mëparshme marrëveshja ndërmjet Shqipërisë dhe Italisë? Këtë do të na zbulojë në një komunikim të drejtë për drejtë nëpërmjet Skype-it gazetarja Alba Kepi. Alba, të përshëndes, faleminderit që je sot në Fox News dhe si gjithmonë është kënaqësi të të kemi në hapësirat tona. Faleminderit për ftesë. Alba, çfarë është duke ndodhur konkretisht me marrëveshjen Shqipëri-Itali për emigrantët? A do të ndryshojnë kushtet në këtë rast, Alba, dhe pse po bëhet një ndryshim i funksionit të dy qendrave të ngritura, dy qendra të cilat pretendojnë se do të prisnin emigrantët afrikanë nga Italia drejt Shqipërisë. Unë thash që kanë qenë disa tentativa, pra kanë qenë disa anije dhe udhëtime të cilat kanë bërritur në Shqipëri, por për shkak të vendimeve të gjykatës së Romës janë rikthyer sërish andej nga kanë ardhur. Çfarë ka ndryshuar në këto momente? Në fakt thuhet se qeveria Meloni ka gati një draft riligjor, që quhet Albania, pra Shqipëria, me shumë gjasa do të firmosë ditën e premte dhe ka të bëjë pikërisht me modifikimin e kësaj marrëveshje, me modifikimin e këtij pakti mes Italisë dhe Shqipërisë për emigrantët. U pas se tashmë prej nëntorit të 2023-shit kur në shkuar të marrëveshje në Rom, edhe prej majit të 2024-s kur këto dy qendra në Shëngjin dhe në Gjadër ishin gati të përfunduara, deri më sot që jemi në mars të 2025-sh nuk kanë funksionuar, nuk janë operative, pasi ato pak emigrantë që kanë ardhur janë kthyer. Kjo i ka bërë që qeveria Meloni të mendojë një plan tjetër, të ndryshojë edhe të modifikojë të paktë duke i shndërruar këto qendra nga qendra identifikimi dhe kontrolli kufitar, siç është ajo e Shëngjinit, apo një qendër e qëndrimit përkohshëm deri në pritje të përgjigjeve të kërkesave të emigrantëve nga drejtësia italiane, nëse jo mund të qëndronin në Itali. Tashmë destinacioni i tyre, siç është edhe ministri i brendshëm Piantedosi, duhet të jetë apo do ndryshojë, do modifikohet të jetë në CPR, që në italisht do të thotë qendra të qëndrimit për riadhesim. Këto qendra kanë të bëjnë vetëm për të qëndrimin e atyre emigrantëve, atyre azil kërkuesve më qartë, që kanë marrë urdhër dobimi, që janë persona të cilët i kanë rrezikshmëri të lartë për sigurinë, për rendin, persona me sketë penale dhe terrorizëm mes tyre dhe skafistë të cilët Italia i ka dhënë urdhër dobimi dhe nuk mund t'i mbajë më në territorin e saj dhe duhet t'i dërgojë dhe do t'ia faturojë Shqipërisë. Dhe ky destinacion, ky ndryshim bën pikërisht këtë. Mirë, Pra Alba, në momentin kur ne flisnim për emigrantët afrikanë të cilët ka mbërritën 3 herë në Shqipëri dhe u larguan 3 herë nga Shqipëria dhe flisnim për një lloj sigurie, pra ishte ajo frika se mbase mund të dilnin jashtë kontrollit për shkak të numrit të lartë i cili u paraqit në fillim dhe u bë me dije se do të mbërrinte në këto dy qendra. Tani që kemi të bëjmë me vrasës, me kriminal, me terrorist, a është kjo akoma dhe më shumë alarmante të paktën për vendin ton, duke patur parasysh që
pjesa dërmuese e stafeve italiane të cilat kanë qenë të vendosura në këto dy kampe tashmë janë larguar, të paktën sipas një vendimi të fundit të marrë vetëm para pak kohësh. Pra, çfarë ndodh në këto momente? Çfarë detajesh ka dhënë qeveria italiane apo qeveria Meloni? Tani ne presim që ky draft ligj të bëhet publik dhe të firmoset. Në momentin që bëhet publik, të paktën në analizën time, unë mendoj se ky modifikim i kësaj marrëveshje me Shqipërinë nuk mund të kryhet vetëm nga pala italiane. Duhet padyshim të jetë modifikim nga pala shqiptare. Pasi marrëveshja e 6 nëntorit 2023, e cila u bë publik në Rom, nuk kishte këtë destinacion për këto dy kampe. Në momentin që të bëhet një modifikim i tillë, u mendoj se duhet të dëgjohet dhe të firmoset dhe nga pala shqiptare, që deri më tani nuk ka pasur asnjë reagim. Prisim këto ditë që të kishte një reagim nga Shqipëria, se çfarë do ndodhte mbi këtë deklaratë që ka bërë ministri i Brendshëm, që mos harrojmë se ka bërë ministri i Brendshëm italian, i cili është personi i cili ka përgjegjësinë e këtyre dy kampeve, pasi aty bëhet kontrolli, identifikimi, qëndrimi e azilantëve për të hyrë në Itali më pas, dhe më tani ka hequr nga qeveria shqiptare. Sa i takon personelit, tashmë është një personel mjaft i reduktuar, pasi kampet janë bosh në Shqipëri, por me shumë gjasa, nëse do të hyjë në funksion apo do të firmoset ky draft, padyshim do të kemi dhe një rikthim të personelit të mëparshëm, i cili dim që qëndroi disa kohë në Shqipëri, pastaj u rikthyen në Itali pikërisht për debatin e madh që pati në Itali për faktin se qëndronin kot, ndërkohë që Italia kishte probleme sa i përket rendit të sigurisë, probleme mbi popullimin e burgjeve etj. Por motivi kryesor i një drafti të tillë është pikërisht se qeveria italiane nuk po nxjerr dot ngërçin me gjyqësorin. Ti e the në prezantim që disa herë, 3 herë pra emigrantët erdhën u kthyen, pati dhe një amendament shtesë duke kaluar kompetencën e shqyrtimit të kërkesave të tyre për azil në Itali u kalua nga gjykata civile në gjykatën e apelit pikërisht për të përshpejtuar këtë proces dhe po qepa sukses, pasi që mbet gjykata e apelit, por dhe gjykata e lartë italiane, që e çoi gjithë çështjen ende ndodhet në dyert e gjykatës europiane, e cila pritet të shprehet nëse po o jo ky pakt mes Melonit dhe Ramës është në përputhje të normativës europiane. Pra, një nga motivet në analizën time është sepse kjo srollatje apo kjo mungesë e një qartësie se janë funksionueshme apo jo, edhe ndoshta shqetësimi i qeverisë Meloni se gjykata europiane mund të japë dhe përgjigje negative dhe mund të thotë që pakti që kemi shkruar me Shqipërinë, që është një vend jo antar i BE-s, pra një vend i tretë, nuk është në përputhje normativën europiane, siç është nuk është në përputhje normativës europiane, dhe ajo listë e vendet të sigurta ku Itali merr vendimin për këto emigrantë duhet qëndrojnë apo jo. Të gjitha këto shqetësime ndoshta kanë bërë që dhe qeveria Meloni të mendojë një draft të shtesë, pra një draft të ri që quhet Shqipëria dhe që pritet të bëhet publik në fundin e kësaj jave. Ka dhe një motiv tjetër, motivi opozitar, që është pra drafti bëhet publik në fund të kësaj jave dhe me bërjen publike të draftit do të kemi mundësi të kuptojmë më shumë se çfarë mban dhe përmban dhe mënyrën se si do të operohet me këtë zhvillim tjetër apo jo, Alba? Po. Të paktën kështu thuhet, të paktën e kaq dim nga të gjitha burimet mediatike, ka konfirmuar dhe ministri Piantedosi dhe sipas politikës gjithmonë ka një dalje të ministrit, ka disa deklarata dhe më pas vjen ky draft ligjor që bëhet publik dhe firmoset nga qeveria. Por mos harrojmë dhe një motiv tjetër mjaft fort që është motivi opozitar, debati i fortë opozitar që shumë herë gjatë këtyre muajve, po mbi një vit tashmë që vjen në pikpyetje të mëdha dhe në kritikat forta, faktin se këto kampe kanë kushtuar shumë për qeverinë italiane, kanë kushtuar mjaft për shtetin italian dhe vijojnë të jenë të pafunksionueshme në Shqipëri dhe me riskun se kur një strukturë, disa struktura apo dhe një banesë thjesht qëndron e pabanueshme dhe pa njerëz rrezikon të amortizohet, rrezikon të shkojë dëm dhe investim. Prandaj mendoj se të gjitha këto motive kanë shtyrë qeverinë Meloni të ketë një hap të tillë. Ndërkohë, e përmend edhe pak minuta më herët, Alba, që problematika më e madhe në të gjithë këtë marrëveshje dypalëshe ndërmjet Shqipërisë dhe Italisë ka qenë edhe gjyqësori, vendimet e gjyqësorit, çka nuk e kanë lënë që
ky pakt dhe kjo marrëveshje të ecë ashtu siç duhet të ecë, apo ashtu siç ishte parashikuar nga të dyja vendet. Ky draft i ri është konsultuar mirë Alban djenin tënde, pra çka do të thotë, a do të kemi sërish probleme me gjyqësorin edhe për këtë draftin tjetër, sepse në momentin që kemi persona me rrezikshmëri më të lartë shoqërore, normalisht duhet të kemi vendimet duhet të mirë mendohen dhe të merren në mënyrën e duhur. Nëse gjyqësori nuk ka pranuar për këta emigrant të cilët në fund të ditës nuk ishin bukë të anin dhe për këtë arsye do të vendoseshin në kampe për të mirë kujdesur, çfarë ndodh dhe çfarë thot për këta persona të cilët përbëjnë rrezikshmëri të lartë shoqërore? Ato që unë di se janë ekspert legjislativ brenda qeverisë Meloni që kanë apo punojnë, apo ndoshta dhe kanë përfunduar këtë draft të ri ligjor. Pra është i qepur, i kopësitur në mënyrë të tillë që të mundsohet transformimi i tyre nga qendra hotspoti, nga kampet thjeshta në qendra çipiere, pra për qëndrimit për riadhesin. Dhe ky është problemi madhor dhe kryesor që ka Italia. Më pas, qëndrimi i tyre në Shqipëri, të paktën sipas marrëveshjes së parë, dim se rendi dhe siguria brenda këtyre kampeve do garantohet nga shteti italian. Shqetësimi do të ishte nëse këto persona do të dilin jashtë territorit të kampeve. Dhe ky ka qenë dhe nga kritikat e forta që dhe ne gazetarët shqiptar kemi bërë edhe ju në redaksi dhe gjithë debati publik mediatik në Shqipëri se sa e aftë shteti shqiptar garantoi rendin dhe sigurinë jashtë rrugëve, jashtë territorit, pra jashtë telave, jashtë rrethimit të këtyre kampeve, sidomos shqetësimi është në gjadër. Dhe tashmë pyetja juaj është mjaft e drejtë, duke pasur parasysh se tashmë aty nuk do të vinë më emigrantë të thjeshtë, të cilët apo azil kërkues, të cilët kanë kryer ato udhëtimet e vdekjes që kalojnë me zeun në kushte të ekstreme me barka të vogla, me barka të improvisuar, me gomone, në skafe, udhtojnë me orë mes kushteve klimatike e kushteve detare mjaft të vështira, shumë herë dhe me tragjedi njerëzore, dhe largohen nga konfliktet armatosura, largohen nga persekutimi personal, largohen nga uria, nga varfëria, nga fatkeqësitë natyrore. Tashmë në ato kampe nëse do kemi këtë ndryshim të tillë dhe do të vihet në akt ndryshim i përcjell nga ministri italian, do të kemi aty emigrant problematik, azilant, njerëz problematik, njerëz të cilët janë me sket penale, njerëz të cilët kanë marrë disa urdhra dëbimi nga shteti italian apo konsiderohen persona me risk të lartë të sigurie dhe rendi publik. Dhe jo më kot në këtë dalje publike që ministri Piantedosi ka bërë, ka thënë pikërisht këtë, që tashmë ne kërkojmë të garantojmë rendin dhe sigurinë dhe të bëjmë të sigurta qytetet dhe rrugët italiane. Pra, ai e shikon këtë transformim të dy kampeve në Shqipëri si një të mirë për Italinë, pasi po garanton rendin dhe sigurinë e qyteteve italiane dhe nuk i shqetëson se çfarë ndodh në Shqipëri, pasi mentaliteti apo ajo ideja e këtij draft ligji është që të transformohen këto qendra dhe ata persona të cilat janë problematik që shndrojnë në rrugët e Italisë pasi kanë marrë urdhra dëbimi, ti çojmë në Shqipëri. Dhe gjithë procesi me një kthesë ndryshe, pasi deri dje kemi ditur që rrinin në të kampe emigrantë të cilët ndaloheshin në mes të detit, ndaloheshin në ujërat ekstraterritoriale, ngarkoheshin në këto anije ushtarake me një kosto të lartë për shtetin italian. Vinin në Shqipëri dhe duhet qëndronin aty derisa të merrnin ajo përgjigjen se mund t'i pranonte Italia për të qëndruar si azilant. Tashmë kemi persona që Italia nuk i pranon më. Persona të cilët Italia i konsideron të rrezikshëm, persona të cilët kanë marrë urdhër dëbimi. Dhe një gjë mjaft e rëndësishme është afati kohor i qëndrimit të tyre në këto kampe. Pasi nëse marrëveshjen fillestare mes Ramës dhe Melonit, të paktën ishte shkruar që këto emigrantë duhet të qëndronin në Shqipëri maksimumi 28 ditë dhe më pas të iknin dhe të shkonin në dheun e tyre ose të shkonin në Itali. Tashmë, duke kthyer në QPR, duke kthyer në qendra dëbimi këto kampe, qëndrimi i tyre sipas normativës europiane është 18 muaj.
Pra kemi një kozjate akoma më të lartë të qëndrimit të tyre. Dhe aq më shumë duke pasur parasysh se mbi mënyrën dhe procesin e dëbimit të personave në territorin evropian, vetë institucionet europiane po punojnë dhe spritet që brenda 2026 dhe do të bëhet aktiv në 2027, kjo kozjate e personave problematik dhe të dëbuar në territorin evropian do të shkojnë nga 18 muaj që është normativa aktuale, do të shkojnë në 24 muaj. Prandaj, heshtja që vjen nga Shqipëria, heshtja që vjen nga qeveria shqiptare është vërtet e papranueshme. Por mendoj se dita e premte do mund të zbardhi nëse ka një dakordsi nga ana e qeverisë shqiptare, sepse në këndvështrimin tim ato nuk mund të bëjnë një modifikim të tillë dhe ekstrem, mund ta quajmë, një modifikim të tillë të këtyre dy kampeve pa pasur një dakordsi me qeverinë shqiptare. Ndërkohë, duket si kur Giorgia Meloni nuk është nga ato që heq dorë kollaj Alba, edhe këtë e ka përmendur dhe e ka thënë edhe vetë personalisht që duam apo s'duam, kjo marrëveshje do të shkojë ashtu siç e kishim parashikuar pavarësisht ndryshimeve të vogla. Përse do kaq shumë Giorgia Meloni këtë marrëveshje? Mendoj se ajo e do jo vetëm për të bindur elektoratin e saj se ka gjetur një zgjidhje kolapsit të sistemit të azilantëve në Itali, pra e ka gjetur një zgjidhje dhe premtimeve elektorale, duke thënë se nuk do të lejojë më që emigracioni klandestin të vënë në siguri, të vënë në pasiguri territorin italian, apo të ketë flukse kaq të mëdha emigrantësh të cilët zbarkojnë çdo ditë, çdo natë në brigjet italiane, por e do dhe për një ambicie personale, pasi kjo ide e krijimit të qendrave të kampeve të migrantëve në vende të treta, siç është Shqipëria, është parë si risi nga ana e rreth 14-15 vendeve të Bashkimit Evropian, pra të cilët e kanë mbështetur këtë ide të saj. Dhe është bërë një pikë force Giorgia Melonis brenda vendeve anëtare të BE-s, duke konsideruar si inovative për faktin se po sjell një ide që këtë hall e kanë dhe shumë vende të tjera të BE-s, po e dim se kanë dhe vende të tjera të cilat si Spanja, Malta, etj, vende të cilat janë problematik sa i takon fluksit e migrantëve. E ka Franca, e kanë shumë vende të rëndësishme të idesë të krijimit të BE-s, vende themeluese të saj. Dhe duke qenë se Italia vjen me këtë risi, ajo është edhe si një ambicje të saj për të forcuar pozitën e saj brenda BE-s. Pra janë të gjitha këto motive që ajo këmbgul, po këmbgul dhe se nuk pranon dështimin, nuk pranon kritikën e fortë të forcave opozitare që i thonë se po harxhon paratë e italianëve për ndërtuar kampe që nuk do të jenë kurrë të funksionueshme. Pra të gjitha këto në Itali, në politikën e brendshme italiane, vijon të mendohet se këto kampe nuk do të jenë kurrë në funksion, apo jo, Alba? Po, sa e takon këtij drafti të ri i cili pritet që të bëhet publik me një sër ndryshimesh dhe rregullash për emigrantët të cilët do të riadresojnë që nuk janë emigrantë të thjeshtë, janë emigrantë me skeda kriminale, të paktën ashtu siç më ke raportuar deri në këto momente. Padyshim, derisa do bëhen, janë persona të cilët kanë precedent penal, janë persona të cilët janë skafistë, janë trafikantë, persona të cilët kanë një të kaluar dhe konsiderohen me risk të rendit dhe sigurisë. Duhet të them një gjë tjetër. Shteti italian ka një problem të madh pikërisht mungesën e funksionimit si duhur të personave të cilët marrin urdhër dënimi. Pra, konsiderohet një kosto mjaft e lartë, konsiderohet se gjithmonë dhe në kritikën e debatit politik, se janë me 10 mira të cilët ka marrë urdhër dënimi dhe vijojnë të qëndrojnë nëpër qytetet italiane, vijojnë të kryejnë dhe aktivitetin e tyre qoftë kriminal. Dhe gjitha këto bën që ajo të gjejë këtë zgjidhje, dhe ti spostojë vëmendjen diku tjetër siç është Shqipëria. Në farë mënyre me një këtë draft të ri, zgjidh shumë halle. Zgjidh hallin e kritikave të forta, të cilat e konsiderojnë të dështuar këtë pakt me Ramën. Zgjidh hallin e plebimit të premtimeve elektorale që deri më tani nuk janë aq të mbajtura, sa i takon çështjes së migracionit. Zgjidh hallin e sigurisë dhe rendit publik, pasi ka mjaft emigrantë të cilët i ka të papërballueshëm për t'i menaxhuar. Mjaft për tyre flenë jo vetëm në rrugë, por janë burim i aktivitetit kriminal. Këto e dëshmojnë dhe raportet e Ministrisë së Brendshme, e cila thotë se të paktën në buxhet italiane 1/3 janë të huaj.
thot se 1/3 e personave të arrestuar apo të denoncuar në Itali të paktën 2024, që janë mbi 800.000, 1/3 e tyre janë të huaj, pra janë emigrantë, shumica e tyre janë ilegal që qëndrojnë në Itali pa leje të rregullta qëndrimi. Të gjitha këto e bën që ajo të krijojë, apo qeveria italiane të krijojë këtë risi të re, këtë gjë faktori që është ky draft që quhet Albania. Mos harrojmë se për të kujtuar pyetjen që më bëre më parë sa i takon gjyqësorit, për gjyqësorin edhe gërçin që ka pasur ky pakt me sistemin e drejtësisë italiane, mos harrojmë se ka pasur një ndërhyrje dhe vet Elon Musk, pra krau i djathtë i presidentit amerikan Donald Trump, i cili ka shkuar dhe ka thënë se këta gjyqtar, këta gjykatës, këta persona drejtësisë, të cilët hedhin poshtë edhe marrin vendime për të kthyer pas këto emigrantë, duhet të largohen nga sistemi i drejtësisë italiane. Dhe ka qenë një deklaratë e fortë e tij që pati dhe reagimin nga numërinjishti italian, presidenti Sergio Mattarella, i cili kërkoi që mos të ndërhyjë në punët e brendshme të një vendi. Pra një debat i cili nuk ka të bëjë vetëm me Italinë, por mendoj se është dhe një çështje ideologjike e menaxhimit të sistemit apo të problematikës madhore që ka emigracioni në Europë. Dhe mendoj se çështja e emigracionit, sidomos me ato çka po jeton edhe gjithë situata e arenës ndërkombëtare me konflikte të hapura, dy konflikte të hapura si në Gaza, si në Ukrainë, apo me luftë civile e luftë mes etnike në kontinentin afrikan, apo me gjithçka që ndodh në Libi, apo në lindjen e mesme, çështja e migracionit do të jetë dhe vijon të jetë një nga çështjet më kritike të aktualitetit, po dhe të sarmes së të gjithë panoramës ndërkombëtare. E qartë. Alba, të falenderoj shumë për të gjitha informacionet dhe detajet e përcjella në këtë transmetim të drejt për drejt, sa i takon këtij zhvillimit e për të rëndësishëm. Faleminderit juve. Ne do të shkëputemi në publicitet për të rikthyer menjëherë pas pak.